Elton, ju kishit bërë dhe një kalkulim të energjisë elektrike. Më nxirr pak kalkulimin, pra bileta urbanit sot në Tiranë është 40 lek, pritet që mund shkoj 50 lek. Do rritet me 25%. Do rritet me 25% dhe bileta urbanit. Sepse karburantët janë rritur. Po, karburantët nuk janë rritur 25% tani. Jo, janë rritur më shumë se 25%. Nuk kërkoj. Sikur të thjerë diçka. Po, karburanti nuk është rritur. Pra, është rritur, pano, si nuk është rritur? 25%. Po mirë, mos e krahasoni me 2016-ën. Pra, sot karburanti është 80 dolarë për barel. Po, dhe pritet të shkojë 100. Sepse në WTI është 74 dolarë për barel. Në brend që ne e blejmë, që ne e shesim dhe që e blejmë, pastaj del placi nga brendi, ne e kemi sot karburanti, duhet thënë, nafta bruto është në një nivel afër mesatare së sajtë përgjithshme të vitit fundit. Sepse nuk ka qënë po 70-ës, nafta, lecë është të kryeministri, ka qënë 60-ës, nuk ka qënë nafta, nafta ka qënë që pas marjes e regjimit, nërmarjes e regjimit të rritë të prodhimit të OPEC-ut, nafta u rritë mbi 70-ë dhe mbeti aty. Pano, nuk po marim në konsiderat të flasim me shifrat për që konkret, se që thot kryeministri, se kryeministri thot do rritet do shtoj 100, nuk ka deficit karburantës. Kjo është spekulative. Nuk e pare kryeministrin, pare nga logaritë. A bra, pse, të do them logaritë pa kryeministrin. Të do them pro, atër, pse nuk shkon një 100? Pse, sepse vëndet e OPEC-ut janë të gjithat vëmëndshme, ndaj çmimit, umblodhën dje, dhe ndosën të ambaj regjimin e rritjes e shtimit të prodhim në 400.000 barela. Por, gjithmonë ruaj të rezervën për në nëntor, për mesin nëntorit, për ta quar 800, për ta ambaj të stabilizuar çmimin. Se nuk e lënë çmimin atë i kikëshu. Që mos të levizi. Pëtoj, 100 dolar, po si u bat ka 100 dolar çmimin? Po, mendoj që kemi përzirë shumë gjera dhe mase të gjusit po jashtu. Atere, çmimet e naftës, si që thash, sot janë afer mesatarës 10 vjeçare. Kanë qenë dhe shumë shtrenjta, mund të rriten pak, po kur rriten çmimet e naftës 5 ose 10%, nuk rriten si çmimet e energjisë elektrike që po flasim që rrit me 200%. Kështu që naftën dhe benzinën sugjeroj që të mos i fusim tek për momentin tek kjo problemi krizës. Kam vëre që ditë e fundit bile s'ka shpërtyr paniku dhe kam fillu bizneset blejnë naftë me shumicë, me i denë që do bëhet katastrofë, nuk ka për momentin hapsirë të tilë për të pasur... Për karburantët. Po, energjia... Doen të qëtësohen pak, aty ka malë sa duash, do vi malë i prapë, e tjera, tjera. Në lidhje me çmimet që janë rritur... Po, do vi me çmima, o do vi me çmimet lartë? Po, shiko, çmimet e karburantët në njërë natyrshme një ditë shtojnë 20, një ditë bje 20 dolar për tonë nafta e placit. Êshtë normale, ka pas një tendencë të rritje këto jaftë e fundit, por është kipresu gjithmonë kërë ndodhën gjira tjela ka dhe spekulime. Vje një moment shpërthen spekulime për një muaj dhe bje stabilizohet pak. Në thelb, çmimet e naftës dhe benzinës janë brënda normave normalet vitit apo 10 vjeqarit. Nuk ka një surpriz, nuk ka vënd për diskutim të madhë. Janë rritur çmimet e gazit natyror. Dhe gazit natyror shërben për të prodhuar energji elektrike në 1% të caktuar. Kjo ka shkaktuar krizin e energjisë elektrike. Çmimet që janë rritur deri tani, nuk janë rritur deri tani për shkak të energjisë elektrike, janë rritur për shkak të transportit dhe problemit logistik. Kontenierët kanë qenë në Kinë ose në Europë, në fakt produkti ishte në Kinë, në portin e Los Angeles-it do ketë radhë anije për të shkarkuar deri në mesin e vitit 2020. Kështu e llogarisin ata? 2022. Jo, 2022, fal. Derisa ata të zgjidhin problemin logjistik që është krijuar ngërçi. Kjo ka shkaktuar rritjet e këtyre çmimeve deri tani. Nuk ka të bëjë me energjinë elektrike apo me energjinë. Atëherë, tani, një gjë tjetër. Edhe kur bëjmë këto llogaritë, mos e trem konsumatorët ta dinë, nuk ka rëndësi. Po shritur çmimi 5% është rritur. Ja, ta lutem ta marrë. Është e vërtetë zëm që bëhet llogaria se po rritën këto çmime, do rritet çmimi e zëm vajullirit. Po. Po vitin këtë vit mund të ketë super prodhim vajulliri Greqia dhe Spanja, që janë vendet edhe Italia. Do të nisim me kushtet aktuale. Dhe nëse ato prodhojnë më shumë do bjerë çmimi vajullirit. Po nëse nuk prodhojnë më shumë, nëse prodhojnë saktë vit. Normalisht do ashtu, do po duhet të them. Po jo, do prodhojnë më shumë se do blejnë gaz. Edhe kur rritet çmimi i bursës së placit, po. Në qoftë se dollari atë ditë bie, ti mund të kesh çmim më të lartë me dollar, por në fakt në ekonomi shqiptare futet me çmim më të ulët. Do me thënë, skenaret janë shumë më dinamik se këta, kjo shumë skenaret në ngrirë. Baziku, pa tjetër. Tjetra, në lidhje me çmimet se po i bëjmë konsumatorës ku do rritë pa tjetër çmimi. Nuk ka vënd Shqipëria për momentin që të rrisi çmimet. Pse? Kjo për momentin, çmimet e energjisë elektrike është provizore. Në qoftë se kjo do ishte diçka që do vazhdojnë të gjithë vitin 2022. Çmimet janë rritur edhe me të dhënët e instatit. Po jo, unë nuk po diskut me çmimet e kujt të statit. 4.9% nuk po them që nuk janë rritur çmimet, unë po përpiqem të sqaroj qytetarët që çmimet për çfarë arsye rriten dhe ka mos ia vëmë çdo gjë energjisë. Jo, patjetër, patjetër, po bëhet, po janë rritur çmimet. Po absolutisht, po nuk e diskutoj, nuk mohoj fakti që janë rritur çmimet. Rritjet.
Po çmimi është gushti, nxirr total. Nëse janë rritur, duhet të themi pse janë rritur. Gushti, shive. Dhe të mos i lidhim çdo gjë bashkë kur nuk janë lidhur akoma. Shisi ke.